Nga kjo e martë, ilaçet do të kushtojnë më lirë. TVSH-ja e tyre prej 10% është hequr dhe të gjitha barnat do të emëtohen me këtë çmim nga pullajre. Autoritetet shëndetësore thonë se ka hyrë në fuqi vendimi për heqjen e TVSH-s, duke bërë që pacientët për të njëjtin medikament sot të paguajnë 10% më pak. Duke filluar që sot, peshën nga 1 prill 2014, është hequr TVSH-ja prej 10% për barnat, çka do të thotë që të gjithë pacientët dhe gjithë ata që drejtohen pranë farmacive do të blejnë këto barna 10% më lirë se më përpara. Pra nuk ekziston më të vëshërja mbi barnat, mbi të gjitha llojet e barna. Ina Tereska, zëvendës drejtoreshe e qendrës së kontrollit të barnave, tha se heqja e TVSH-s është për të gjitha ilaçet. Po, heqja e TVSH-s mbulon të gjitha llojet e barnave që importohen në Republikën e Shqipërisë. Ndërsa kjo qendër ka marrë të gjitha masat që subjektet farmaceutike të shërcin ilaçe me çmimin e ri. Atëherë që janë komtare kontrolit barnave, së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, i kam marrë gjitha masat që duke filluar që sot, e metohet pulla e re për barnat pa vleftën e shtuar të vëshë. Pra, një pulla e re cila nuk ka të vëshën e barnave, nuk ka të vëshën 10% bi barnat. Kemi marrë gjitha masat që mos ketë asë një penges, asë një munges për të emetuar këtë pullë. Në subjektet farmaceutike në të gjithë vendin ushtruan kontrole, për të parë zbatimin e këtij urdhri të Ministrisë së Shëndetësisë.